Zamira Durda është kthyer në simbol pasi është e vetmja nga familjarët e 26 viktimave të gërdecit që nuk ju nda luftës pa barabart për të kërkuar drejtësi për vrasjen e djalit të saj Edisonit. Ishte 8 vjeç Edison Durda më 15 mars 2008 kur po luante me biçiklet në rrugën e fshatit. Djali një familje të ardhur nga Gramshi, familje punëtorësh e njerëzish të ndershëm. Edisoni u ndodh në atë mesditë të tmerrshme të 15 marsit pranë punishtes së demontimit të municioneve pasi po çonte bukun së bashku me djalin e Xhaxha tek e oma e këtit fundit që punonte në fabrik dhe undodha afër valës së shpërthimit që e përpiu dhe i mori jetën. Nga 26 të vdekur, vetëm 6 ishin nga fshati Gërdec, 20 të tjerë ishin nga vende të ndryshme të Shqipërisë. Madje tek viktimat ishte edhe vëllai i gjyqtarit e ish kreu të KED Sardian Dvorani. E ky fundit nuk ka vijuar asnjë padi apo betejë gjyqësore, edhe pse kishte të gjitha mundësitë për ta bërë këtë. Megjithse pikërisht përfshirja e tij me Gërdecin ka tronditur thellë Sali Berishën se mund ta akmerret ndaj tij, por se ka bërë. Zamira e cila u punësua në bashkinë Vor nga ish-kryetari fiqëri Ismailaj, duke mos i vënë asnjë kusht për betejën e saj, edhe pse Ismailaj ka lidhje familjare me Fatmir Mediun, e vijoi për 13 vjet betejën gjyqësore, por humbi. Të gjitha nivelet e gjyqësorit në Shqipëri jo vetëm nuk dhanë drejtësi, por i liruan të gjithë të përfshirët në katastrofën e Gërdecit. Drejtuesit e kompanisë Alba Demil, drejtorin e Meikos dhe zyrtarët e atëhershëm të Ministrisë së Mbrojtjes. Pra zinxhiri që ka ekzistuar dhe ka ndjekur ngritjen e fabrikës së Gërdecit dhe nuk ka siguruar njerëzit që punonin në fabrikë, por gjyqësori atëhershëm nuk i shkoi kurrë lart skemës. Tek ata që ishin në zemrën e aferës së Gërdecit, që vendosën ngritjen e asaj fabrike vdekje e dhe kanë përgjegjësi të rangut të parë pasi urdhëruan. Këta u lan jashtë nga drejtësia e vjetër. Sot hetimi është rihapur në SPAK dhe pritet të nisë nga e para. Po çfarë kërkon Zamira Durda për Edisonin 8 vjeçar që u vra pa asnjë faj? Thjesht vetëm një gjë, të dënohen fajtorët e asaj skeme që ngritën, vendosën dhe zbatuan ndërtimin e fabrikës së vdekjes. Ajo fabrikë ishte jashtë çdo ligji, pasi nuk mundet që një subjekt privat i pa eksperiencë të merrej me demontimin dhe transportin e mbetjeve të municioneve. Nuk lejohej që një subjekt privat, nëse ishte licencuar për këtë biznes, ta bënte në një zonë të banuar pa një sistem të fortë rregullash të sigurimit teknik. Nuk mund të punësoheshin të mitur gra e të moshuar, e të ishte hartuar një plan nëse ndodh një tragjedi si do shpëtoheshin njerëzit, gjë që nuk ka ndodhur. Zamira Durda nuk ka qenë punëtore në Gërdec. I biri i saj s'ka asnjë faj, vetëm ka qelluar pranë fabrikës, por u vra nga vala e shpërthimit. Asnjë nuk i kërkoi ndjesë, nuk i qau hallin. Përkundrazi, liruan njerëzit që ndërtuan fabrikën, që lejuan fabrikën, që menaxhuan fabrikën, e cila shpërtheu e që do të shpërthente në momentin më të parë. Edison Durda u vra jo nga një aksident teknologjik, pasi nuk kishte asnjë teknologji që solli shpërthimin. Madje ishte gjithçka primitive, por u vra se makutoria e fitimit nuk pyeti për jetën e banorëve të Gërdecit. E kjo është kriminale. Zamira nuk ka asnjë punë me Fatmir Mediun e as të tjerët që janë përgjegjës për katastrofën e tmerrshme. Zamira kërkon të dënohen fajtorët nga një drejtësi e qartë, e plotë dhe sipas fakteve. Se të ishte për emra, ajo i kishte thënë me emër, nuk e ka bërë, nga se është më e civilizuar se sa njerëzit që kanë gisht në tragjedinë që i mori djalin e saj 8 vjeçar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.